Pesta e pashkëve ashtu si në të gjithë botën u përcol me një atmosferë të jarë zakonçme, edhe në qytetin e shkodrës. Ceremonit janë djekur nga mjera besimtarë, brëmin e sështunës, dërsa më nxezi kësaj dite ka njësur me vizita zyrtare të autoriteteve vendore, komuniteteve fetare dhe politikanve. Në orën 10.30 në kishën ortodokse, njësën vizita të cilat vijuan me mbëritin e politikanve dhe drejtuesve vendor. Ata kanë zhvilluar vizitat e rastit dhe uruan besimtarët katolik dhe ortodoks për festën e pashkëve, me pas aty më bërritën edhe drejtuesit e meftinis shkodër të cilët u pritën nga familitari i kishës ortodokse, at Nikola Petani. Vizitat u mbyllën në uren 12 para dreke. Në të njëtën kohë, pritjet janë bërë nga arqipeshvi metropolitani dioqezës shkoder pult, Monsignor Angelo Masafra. Arqipeshvi dioqezës shkoder pult, njëherë shkrytari konferences i pëshvnore të Shqipëris, priti sot kërërët me të lartë pushtetit në dorë dhe komuniteteve fetare. Festa e Pashkëve, por edhe festat e tjera janë gjithmonë një mënyrë mirë për të shprehur harmoninë fetare që ekziston në Shkodër. Të tregojnë krejtësi shart edhe pamjet ku përfaqësuesit kryesorë të mëftinisë së Shkodrës kanë zhvilluar vizita në kishën ortodokse dhe katedralen e Shkodrës. Besimtarët në këtë festë kanë shkëmbyer edhe vezët e Pashkëve mes njëri-tjetrit dhe përcjellurimet për më për shumë paqe dhe dashuri mes njerëzve.